Çifti i dyshuar për këtë masakër në të cilën lanë 14 persona të vdekur në një resort pushimi në Kaliforni të Shteteve të Bashkuara, ishte armatosur deri në dhomë me armë luftarake të kalibrit të rëndë dhe bomba artizanale. Çifti i dyshuar për masakrën që la 14 persona të vdekur në një resort pushimi në Kaliforni të Shteteve të Bashkuara, ishte armatosur deri në dhëmë me armë luftarake të kalibrit të rëndë dhe bomba artizanale. Kjo është një pjesë e raportit të deritanishëm të hetuesve amerikan që po mundohen të zbardhin motivet dhe mundësinë se çifti i bashkëshorteve, si e dorizën Faruk 28 vjeç dhe Tashfin Malik 27 vjeç, të kenë lidhje me ndonjë rrjet ndërkombëtar terrorizmi. Said dhe Tashfin, ata mbetën të vrarë nga policia amerikane pas 5 orësh terror në një qendër sociale, 60 kilometra larg Los Angelesit. Si pasojë e sulmit, 21 persona mbetën të plagosur duke bërë këtë masakër tragjedinë më të madhe që prej çmueshmërisë Sandy Hook, në të cilën u vran 27 persona. Zyrtar në Washington thonë se deri më tani nuk ka asnjë provë që të lidh dy autorët me ndonjë grup ekstremist, por hetimet po vazhdojnë dhe janë përqendruar kryesisht në aktivitetin social në internet të autorëve, në përpjekje për të gjetur gjurmë që i lidhin me faqet ekstremiste dhe xhihadiste.